Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Limon, krip dhe pak piper, ka që duhet për të trajtuar problemin tuaj më të madh. Është thënë në disa herë që sëmundjet e caktuara është më mirë që të trajtohen dhe të lehtësohen për mes medikamenteve natyrale. Kombinimi limonit me një majluge krip dhe një luk me piper të zi përbën një kombinim të shkëlqyeshëm natyral që është jaftë të trajtoj disa kushte shëndetësore, si që mund të jenë. Humbje e peshës. Ky kombinim është jaftë të rrisë ndjeshmërinë ndaj insulinës, ndihmon në tretje dhe përshpejton procesin e djegjeve të yndyrnave në mënyrë që të humbisni peshën e tepër. Qetson dhimbje të dhëmbit. Gargara me këtë pije është shumë e mirë dhe efektive në qetësimin e dhimbjeve të dhëmbit dhe gjithashtu përmirëson cilësinë e buzëqeshjes suaj. Është i mirë kundër dhimbjeve të fytit. Në një gotë ujë hidhni 2 lugë gjethe me lëng limoni, gjysëm lugë çaji krip dhe gjysëm lugë çaji piper. I përzjeni së bashku dhe bëni një gargar me lëngun e krijuar 3 herë në ditë. Gjithashtu është e mirë edhe kundër gurve në tëmth. Në një gotë me ujë hidhni 2 lugë me lëng limoni dhe një majluge krip dhe piper. E pini këtë lëngesë në mëngjes dhe do ju ndihmoj të pastroni traktin tretës dhe të eliminoni gurën në tëmth. Shëron plagët e gojës. Gargara me ujë dhe limon dhe krip dhe piper do ju ndihmoj në heqjen e bakterieve të këqija nga goja, do të qetësoj inflamacionin në gojë dhe do ju ndihmoj që të shëroni plagët ose ulçrat e gojës. Na i përfitoni nga rasti dhe përdorini këtë recetë. Dhimbjet e kokës, por edhe ato të forta si që janë migrena, nuk mund të përshkruhen kurrë saktë. Dhe kështu mund të jetë një problem i vërtet për të arritur trajtimin e tyre. Këto dhimbje sipas njerëzve që vuajnë nga migrena, të lënë në kruspull e në gjendje amullie, e të pashpresë. Kura magjike kundër dhimbjeve të forta të kokës nga migrena nuk ekziston, por megjithatë, ka disa produkte të tjera natyrale që ofrojnë shpëtim të menjëhershëm në lehtësimin e këtij problemi. Në këtë video do ju sjellim disa trajtime natyrale me tre përbërës që ofrojnë lehtësime të menjëhershme për dhimbjet e forta të kokës. Ju duhet një gotë mbushur, 3 çerek me ujë, lëngu një limoni dhe një lugë çaji me krip, e cila nuk duhet të mbushur plot. I përzjeni së bashku dhe e pini lëngun me njëherë. Për saktësi, duhet të dini se kripa që duhet të përdorni duhet të jetë e një cilësie të mirë. Rekomandohet kripa roze e njohur me emrin kripa Himalajeve, që mund të përdoret edhe kripa e zakonshme. Çdo trajtim ose kurë natyrale funksionon ndryshe te njerëzit. Dhimbjet e forta të kokës, si dhe migrena, prekin 1/10 njerëz në botë dhe secili prej tyre rrëfen simptoma të hershme dhe të ndryshme. Kura me krip dhe lëng limoni është e mirë për njerëzit që kanë simptoma të cilat janë: të përzjera, të vjedha, mpirje, therje, marramendje, ndjeshmëri ndaj dritës, zhurmave ose aromave. Dhimbje që zgjat nga 2 deri në 72 orë, dhimbje pulsuese e kokës. Studimet të cilave u referohemi thonë se stresi mund të jenë një nga shkaktarët e dhimbjeve të forta të kokës, por edhe të migrenës. Dhimbjet në fillim zgjasin pak, por stresi vazhdueshëm mund të transformojë dhimbjet e kokës në migrena të forta. Sumimi i alkoolit dhe mungesa e vitaminave janë dy arsye të tjera të forta të shfaqjes së migrenës. Por një nga shkaqet më të rëndësishme është dehidratimi dhe prishja e ekuilibrave të elektroliteve. Elektrolitet janë minerale të rëndësishme për funksionin e organizmit. Një prej këtyre mineraleve është magnezi, i cili ndër të tjera lufton inflamacionin. Dhimbjet e forta të kokës besohen se janë një reagim inflamator në organizëm. Kjo është arsyeja pse kripa që duhet përdoren në kurat lart përmendura duhet të jetë roz, sepse është e pasur edhe me magnez. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Limoni është një agrumë e athët dhe shumë i shishëm që sjellë mbëlsinë e duhur në shëndetin e organizmit ton dhe jo vetëm kaq. Për fat të keq, limoni nuk mund të ahet veçmas aq lehtë sa frutat e tjerë. Limonet mund të shtrydhen në ujë dhe të pijen në mëngjes, mund të përdoren në sallata ose supa të ngrohta që lëkura e tij mund të përdoret edhe në mbëlsira. I gjithë të fruti ofron mundësi të gjithëpërfshirëse, ndaj në këtë video do të listojmë përfitimet e menjëhershme që merr organizmi nëse konsumohet një limon i vetëm çdo ditë.
Nëse konsumoni limon në mënyrë të vazhdueshme, ju do të ndjeheni më të rinj. Nëse konsumoni më shumë limon, lëkura juaj do të marrë shkëlqimin e shëndetshëm. Limoni është i pasur me vitaminën C, që mban larg rrullat dhe hidraton lëkurën. Do të keni tension të ulët të gjakut. Ngrënia e rregullt e limonit çdo ditë ul tensionin e gjakut, por kjo nuk do të thotë se limoni është i vetmi që ju ndihmon për të mbajtur tensionin në nivele të përshtatshme. Sidoqoftë, vërteta është se një limon në ditë rregullon nivelet e tensionit. Largon inflamacioni. Vitamina C te limoni është e nevojshme kundër të ftohurës, lodhjes dhe probleme me tretjen, gjithashtu edhe luhatjet e humorit. Vitamina C lufton edhe inflamacionin që është vatra e shumë sëmundjeve kronike. Kjo vitamina është e dobishme për mbrojtjen e qelizave imunitare. Do të shëroheni më shpejt. Vitamina C te limoni është kryesisht në shërimin e shpejt nga e ftohura. Kjo vitamin ka ndikim pozitiv edhe kundër problemeve respiratore që shoqërohen në virozat e stinës. Ndaj pini më shumë ujë me limon. Do jeni më të hidratuar. Uji është i nevojshëm por pak i mërzitshëm. Kombinojeni me limon për t'i dhënë shije, por edhe për të marrë vitamina dhe minerale, të cilat përshpejtojnë metabolizmin dhe ju japin më shumë energji. Mban larg erën e gojës. Limoni freskon shtëpinë, e njëjta gjë vlen edhe për erën e gojës. Acidet e limonit neutralizojnë aromat, ndaj mban larg erën e keqe, sidomos asaj që nxiten nga qepa ose hudhra. Acidet e limoni neutralizojnë aromat, ndaj mban larg erën e keqe, sidomos të ushqimet që konsumoni. Kjo nuk do të thotë se duhet ta teproni me limonin, sepse aciditeti dëmton smaltin e dhëmbëve. Dëmtimi i këtij të fundit shkakton ndjeshmëri të lartë në dhëmb dhe humbje të bardhësisë së tyre. Një limon është i mirë kundër formimit të gurve në veshka. Ngrënia e rregullt e limonave parandalon formimin e gurve në veshka. Limonët përmbajnë citrate, që nuk lejojnë formimin e tyre. Shumë mjek rekomandojnë terapinë e limonit për trajtimin e gurve. Një limon është i mirë kundër kolesterolit të keq. Limoni është i dobishëm për uljen e niveleve të kolesterolit të keq. Flavonoidët që ai përmban janë armiqtë të kolesterolit të keq dhe trigliceridëve. Ndaj nëse dëshironi të keni nivele të ulta të kolesterolit, mos ju ndani limonit dhe përfitoni nga rasti për ta përdorur atë. Limoni është një nga frutat më kreativ të familjes së agrumeve, madje më i pëlqyer ndërta për vlerat e tij të shumëfishta. Rritet gjërësisht në zona bregdetare, përmban kryesisht acidin citrik dhe aksorbik, por gjithashtu ka dhe mjaft vlera të mira ushqyese si vitamina C, B1, B2, karotin, 88% ujë, 0.4% protein, 0.38% yndyrë, deri në 10% karbohidrate, kripra minerale e të tjera. Limonët preferohen mjaft në mjeksinë popullore, ku përdoren pothuajse të gjitha pjesët e tij përbërëse. Fruti limonit është ilaçi më i mirë aksorbik. Ai është freskues dhe kuron me sukses të gjitha sëmundjet që shoqërohen me ethe, pasi ul temperaturën, kuron dhimbjet e kokës, migrenën, gingivën, gjithashtu edhe sëmundjet e organeve të frymëmarrjes dhe atyre të rrugëve urinare, ekzemat, sëmundjet e ndryshme të sheqerit, ndalon rrjedhjen e gjakut nga hunda e të tjera. Lëngu i limonit ka gjetur përdorime si freskues në prodhimin e limonatave dhe ëmbëlsirave të ndryshme, në përgatitjen e aromave të tjera. Limoni përzihet me sheqer, mbron shëndetin, stimulon oreksin, por edhe përdoret me sukses për të eliminuar nga organizmi kriprat dhe mineralet të dëmshme. Pirja e lëngut të limonit parandalon vjedhjet. Për qëllime mjekësore përdoret edhe lëkura e tij, e cila përdoret nga pjesa e bardhë sfungjerore. Thahen me kujdes në stufë ose në temperaturë 40 gradë dhe përdoren në prodhimin e ujit për të përmirësuar shëndetin. Gjithashtu kanë gjetur përdorime praktike farat, gjethet dhe lulet e limonit. Nga lulet përgatitet një reçel aromatik. Për të kuruar acarimet e fytit dhe të mukozës së gojës, përdoret ujë. Merret një kokër limon dhe shtrydhet një lëng i tij në një gotë me ujë. Ai pihet me një erë ngrohtë 2-3 orë para buke. Limoni ka gjetur përdorime të gjëra kundër acarimeve ose qelbëzimeve të bajameve. Në këto raste, këshillohet që të merret një kokër limoni në madhësi mesatare. Ajo pritet në mes në drejtim të gjërësisë
dhe të dyja në gjysmat vendosen mbi pjatë në zjarë dhe kështu lehtësojnë procesin e frymëmarrjes. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.